Në kuadër të 20 vjetorit të ardhjes në fusharës të misionareve katolike e motor Grazia Bernadette, të cilët prej ardhjes së tyre kanë shpallur luftë varfërisë duke ndihmuar qindra familje të varfra të kësaj zone, në kishën katolike Shën Jozefit të fusharësit u organizua një sër veprimtarish. Buqeta me lule dhe përqafime vini natyrshëm dhe dy motrave që kanë gjallur shpresën për shumë të varfër, ndërsa një dramë kushtuar tyre ishte një tjetër moment emocionues për të gjithë të pranishmit në kishë. Kujtimi përmes fotove dhe një reportazh kushtuar motër Gracias dhe Bernadette kanë befasuar diplomatët e pranishëm në këtë veprimtari, si dhe 10 miq të ardhur nga Gjermania e Austria. Me shashente në nderim e respekt të dy misionareve dhe kontributit të tyre, mblodhi në kishën Shën Jozefi si kur më parë, 10 meshtare rregulltar, ndërkohë që i peshvi Luciano Augustini përcolli falënderimet e përzemërta për kontributin e motër Gracia e Bernadette. Jam i lumtur që mundem sot zbashku me ju në përmjet kremtimit të kësaj meshe shente që të falendrojmë Zotin për të mirat që na i ka dhuru dhe vazhdon të na i dhuron në përmjet pranisë me shtarve dhe motrave të shplot 20 vite në shërbim, në zhvillimin shpirtror, në rend të parë, e pastaj edhe në ndihmë sociale në nevojat të njerëzve, edhe në mësim edukativ me fëmijë e me të rinj, edhe me kurse të ndryshme, duke mos kursyer forcat e tyre, por duke u sakrifikuar me të gjitha ato angazhime të cilat ju i njefni shumë ma mirë se unë. Dhe këtë, me siguri se kanë arritë që të munden të dalin në ndihë përsa që atyre familjeve të varfra që janë të shumëta që jetojnë në këto zona, në fund, me lejoni që të shprekje dhe falendrimin tim ndaj Zotit, ndaj motrave, Gracia, Bernadeta, si kurse tash edhe motres Martina, e cila ka ardhur në këtë vend, pak dit para, të cilët me dashuri të madhe, me mund e sakrifica, besa dhe në rreziqe për jetën që i kanë pas, por me gjitha te vazhdojnë të bajnë të pranishme Zotin, mësimin e ti në mesin e njerëzve. Dom Ernest Roshani, prifti që përloti papën i cili 20 vite më parë ishte në fusharës bashkë me motrat, vlerëson ndihmën dhe kontributin e tyre, të cilën ai e cilëson si bekim prej vetë Zotit. Është një dhëntie madhe shpirti shenjt që i ka punë këto dy motra, që të prime prej parimit hynor me shërby Zotit edhe e njerëzve, me që pashën e gazmanin, e gzimin, ekonomin, e me gjitha aktivitetin ekonomik, në ndihmën e të mazët dhe të miqve për Gjermania, Austria, edhe të popullit të, që i nartizat këti popullit të japin, në mështimin të japin, këthimin ka drita e vërtet, ka shpresa e ka lumnia, e ndashtin e Krishna për të gjithë me mëllnit pa matën. Një kujtim bi kontributin kolosal, një vlerësimi merituar i cili sërish nuk mori vëmendjen e pushtetarëve të Pukës, të cilët me mungesën e tyre, u duk se ndjeheshin të turpruar për asaj çfarë kanë ndihmuar motër Gracia dhe Bernadette dhe asaj çfarë ofrojnë ata. Male e kodra do shpërthejnë me lavde para jush, dhe të gjitha lëndët e fushës do të duar të kasin, por gjithë këto 20 vite për punën e mrekullueshme që keni bërë ju. Faleminderit nga zemra.